Jo, po si. Shpion edhe shpion, shpion edhe shpion. Nëse shpiona, ju jeni ata të cilën e keni bërë lojë, ti edhe ky, të cilën unë jam sigurt, unë e kum dëgju që keni bërë lojë. Ndjenja dhe përçimin ti e ki pas, këtu jam real, pasha babën, e pasha Allahun, pasha Zotin qiell e tokë. Dëgjo po ta them sy. Domethënë, unë nuk muj me fsheh kurgjo. Për ndjenja, për përçim, jam garant deri vdekje që ka pas. Po që ti ka, që të kanë bo, Loje që mu prish me këta, ky edhe kjo. Po, domethënë. Ma e prish, ta se prish. Jo, ta se prish, e sinqert, unë e kum dëgju. Ta se prish, po domethënë, kjo është e. Po se prish. Benita, me ra Benita, me ra Benita, dikush, dikush për përfitimet e veta. E Benita, me prish, Benita, me prish, që që është. Urime, po në këta si u prish, më se prish, more? E kalon kjo. Jo, jo, jo e kalon, unë e paranimujmë ka thënë, po kur s'e kom përfitu, kur s'kom shku. Domethënë, bomba, unë e prita, bomba që thot kjo, po bravo i kos, po thot kurgjo. Po më me që se jo, jo, ama dëgjo gjo, për që ka arrit ky qëllimin, për ky që ka arrit qëllimin. Po, po, që me përdor për lojë, është ky. Bo, e, e ku përdorun e përqimin jo, për përqimin, që e ki pas. Jo, shpion fëndrejt, jo, unë jam labinoti. Ti mundesh me të çka dush, bora les, bora, nësë nuk.